Të gjitha partitë politike mbështesin ndërsimin e Maqedonisë së Veriut në NATO. E seanca plenare, pjesë e cilës ishte edhe kryetari i Parlamentit Maqedonas Talat Xhaferi, pritej të ishte e qetë. Por nuk ndodhi kështu. Lideri i opozitës Lulzim Basha theksoi votën pro-Maqedonisë, por pas këtij momenti Basha u fokusua tek protesta e së shtunës. Ditën e shtunë përballja është e qartë. Matangardhi i policëve është krye hajduti i kapur në vjedhje. Përballë tyre është populli i vjedhur. Unë ju kërkoj ndjes për këtë shkelje të kodit të mikpritjes, por duhet ju siguroj se fëmiu që sapo foli, jo vetëm që nuk i mendon ato që thot, po thjesht nuk di se çfarë thot. Pas kësaj deklaratet të liderit të mashurancës, nën kryetari i Partisë Demokratike, Edi Valoka, u quaj që lloj me boj, në përmjet një shiringe, kryeministrin Edi Rama. Paloka, përjashtot në seansa. Përjashtot në seansa, Paloka. Paloka, përjashtot në seansa, shërbimit të nëzirë jashtë. Paloka, përjashtot në seansa, shërbimit të nëzirë jashtë. Ky veprimi i Palokës u shoqërua me tensione e kaos në sallën e kuvendit. Dili jashtë, Paloka. Edi Paloka, dili jashtë asalla. Dili jashtë asalla, Paloka. Paloka refuzoi të zbatoj urdhrin e krye parlamentarit Ruçi për të dalë jashtë parlamentit, e seanca u ndërpre për disa minuta. Paloka u dënua me 10 ditë për jashtimin nga parlamenti, megjithatë për hir të çështjes së Maqedonisë së Veriut, të dy palët u lën tonet e për pak minuta, seanca ju rikthye normalitetit. Asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet dhe në përsi. Me 130 vota pro, parlamenti miratoi protokollin për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në NATO, e deputetët dëgjuan mesazhin falendërues të kryetarit të parlamentit të vendit fqinj, Talat Xhaferi.